Vetmet e Ledjanës dhe Mevlanit nuk ndalen. Pak ditë më parë kemi parë në rrjetet sociale të postuara nga vetë personazhet si Mevlani ashtu edhe Ledjana për mbylljen e fanpage-eve në emrat e tyre, pra Mevlan Ledjana, Ledjana Mevlan e diçka të tillë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por si pas një kërkimi që ne kemi bërë në Instagram, jo vetëm që nuk janë mbyllur, por fanpage-et të tjera janë hapur edhe më shumë. Madje këto I shihni mjaft kollajt, vetëm mjafton të kërkoni emrat e tyre dhe mund të shohim që çdo ditë hapen fanpage-e të ri me emrin e Mevlanit dhe Ledjanës. Dhe në to shihen kujtime mjaft bukura të ish çiftit, I cili vërtet pati një shkëndij të bukur dashurie, edhe pse kjo dashuri u ndërpre në mes dhe mund të themi u ndërpre në pjesën më kulminante të tyre. Pra nuk mund të kishte dot më tepër një dashuri, sepse çifti I ndërpreu të gjitha gjërat që pas daljes nga programi. Por dim të themi që fanpage-et nuk ndalen, pra as Mevlani dhe Ledjana nuk mund t'i mbyllin dot këto fanpage-e, me këto adhurues kaq të zjarrt që dit pas dite sillin kujtime mjaft të bukura të kaluarës tyre.